Nisma Thurje do të kandidojë për këshillat bashkiakë në 9 bashki të vendit, ndërsa në bashkinë Dropullit do të ketë kandidat për kryetar bashkie. Ne do të garojmë në Elbasan, në Përrenjas, do garojmë në Kukës, në Kukës dhe në Tropojë, ne do të garojmë në Lezhë, në Kurbin dhe në Mirditë, ne do të garojmë në Dibër, në Klos dhe në Matë, ne do të garojmë në Korçë, në bashkinë Korçës, dhe qartazi ne do të garojmë në bashkinë e Tiranës. Endri Shabani, kryetari kësaj nisme, tha se kanë zgjedhur të garojnë për të fituar kreun e bashkisë Dropull, ku shpreh besim plot se ka një kandidat të fortë që mund të fitojë zgjedhjet e 14 majit. Si rasti i bashkisë së Dropullit, ku kemi një kandidat të fortë i cili ka probabilitet shumë të lartë për të fituar. Kjo hënë është edhe dita e fundit kur partitë politike duhet të dorëzojnë listat me kandidatët për kryetar dhe këshillat bashkiakë.